Simia Upe dhe menageri i saj kanë trazuar rrjetin me komentet e fundit pas zërave se është një lidhje me këngëtarin Ron Zaiti. Këngëtarja ka postuar disa foto ku shihet e veshur me një fustan të bardhë, teksa mban disa trëndafila në duar. Mirë po vëmendjen e ka marrë komenti që i ka lënë menageri i saj, i cili shkruan me trashëgime, teksa këngëtari i është përgjigjur me disa të qeshura. Si menager që është, nuk besojmë se komenti i Arledit ka qenë rastishëm apo batut. Ky koment vjen më njëherë pas dërave sistemi ka nisur një lidhje me Ronin, që pas publikimit të këngës All Your Lovin, Simi dhe Roni janë komentuar për një romancë midis tyre. Fansat vënëre më njëherë afrimitetin që kishin në videoklip dhe nisin më njëherë të komentojnë se sa bukur duken si çift. Pak ditë më pas, disa foto e video të tyre u shpërndan më njëherë në rrjet, duke ndezur kështu dyshimet se mes tyre mund të ketë lindur një romancë. U duk sikur fansat kishin të drejtë pasi në video të publikuara Simi dhe Roni dukeshin mjaft afërt me njëri tjetrin. Dyshimet u shtuan edhe më shumë pas një foto të shpërndar me shpejtësi në rrjet, ku Simi dhe Roni duket sikur po shkëmbejnë një puthje. Por surprizë ishte fakti se kur disa ditë më vonë Roni festoi ditëlindjen, Simi nuk e uroi publikisht. Deri tani ata nuk e kanë sqaruar se çfarë po ndodh midis tyre.